Drejtuesja e prokurisë së krimeve të rënda dhe disa vartës së saj kërkojnë këshillit të lartë të prokurisë të emërojë në një tjetër pozicion pune. Report Televizion ka mësuar se Prela prej fillim tetorit ka depozituar në KLP kërkesë për t'u transferuar në prokurinë apelit apo prokurinë e përgjithshme si prokurore. Motivi i kërkesës sipas Preles ka të bëjë me një konkurim normal pas restrukturimit që do të pasojnë krimet të rënda pasi shkrihen me krimin e prokurisë të posaçme kundër krimit dhe korrupsionit njohur si SPAK. Kërkesa e Preles, e cila ende nuk është shqyrtuar, rezulton se nuk është e vetmja pasi edhe disa hetues të tjerë, të cilët nuk u përzgjodhën në SPAK si dhe Prela kanë kërkuar një emërim të ri. Dorinka Prela aktualisht është komanduar te krimet e rënda pasi emërimi i saj është në prokurinë e Durrësit. Ndërsa pritet që këtë javë KLP të zhvillojë një mbledhje ku do të diskutojë në lidhje me këtë kërkesë dhe mënyrën se si do të zhvillohet karriera e prokurorëve, transferimet dhe emërimet e tyre.